Në ditën botërore të kryqit të kuq, u organizua një konkurs me vullnetar nxënës të shkollave të mesme në kryeqytet. Ashtu si çdo vit, të rinjt performuan dhe demonstruan teknika të ndihmës së parë. Gjatë gjithë ditës sotme janë nënshtruar një procesi që ka të bëjë me gjykimin e performancës së tyre. Pra, atyre u jepen detyra përse i përket ndihmës parë dhe ka të bëjë kjo me demonstrimin që ata bëjnë për teknikat e ndihmës parë, se sa i kanë përvetësuar. Në fund të këtij aktiviteti u shpërndan edhe certifikata për 14 ekipet që morën pjesë në këtë konkurs. Gjithashtu, në përvjetorin e lindjes së themeluesit të Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq, të pranishmit, vendosën dhe një tuflule në bustin e tij.